Është një ju uroj një të shtunë sa më të bukur. Mem, ju falenderoj nga zemra. Briteo, Tim Briki, Tim Mateo, e të gjithë me radhë që kanë dhënë aq shumë emra sa kemi aq shumë çate sa nuk numërohen. Më të mirët ju përshëndes nga Prishtina. Edhe na të përshëndesim nga Prishtina. Mateo ka ardhur në Prishtinë me Bolin. Bolin e kishte marrë malli për mamin. Veç Bolin. Okej. Bolin e kishte marrë malli se më ishte të vdek. Brazi. Ju përshëndes nga USA. USA. Amerika. Australia, Kanada. Edhe faleminderit shumë, Për shumë, shumë, mbështetjen, shumë. faleminderit për çdo gjë, ju dam shumë, mos i ngani ato lajmet pa lidhje që dalin që Po. se janë njerëz që dojnë thjesht vëmendje. Shumë lajme, shumë poste, shumë shtrembërime ka vërdall, po njerëzit këtë punë kanë, kështu që nuk është se do merremi ty këtë përgjigje apo kundër përgjigje. Sa vete janë? Ju dua edhe na dojnë aty shumë. Yje. Yje. Një mbrëma. Ja, Briki Mateo. Shumë të mirë, respekt, shumë respekt për ty. Ju përshëndes nga Ulqini. O, Ulqini, a e ka Ulqini në Malizi, po kam qenë dy herë Okej. për Ulqinin. Ulqin kam e për Mateon, është deti më i bukur. Me që të mia ju don. Përshëndetje speciale për diasporën. Deka që bën. Ka ma vonë shkruan? No. Ja ka nisë ky për bën tash. Ku marruan me po për bën E me. thash dhe bjetës, nuk e bën. I tha përshëndetje, thash bëje kështu, jo, jo. Nuk bëjmë kështu. E nashta s'din me bë, do të mësu. Pa mësoj unë. Disa e mësu Monika, Arbe dhe Legione. I dim pak kohë. Përshëndetje nga Prishtina. Edhe na nga Prishtina. Egi.